Reitoria komunale e prokurimit sot ka bërë hapjen publike të tri ofertave që kanë të bëjnë me tenderet për realizim të tri projekteve. Pasqyrimi sotëm ka të bëjë me transparencën e plotë për të gjithë tenderet e shpallur. Sot me datën 26.04.2011 në ora 14.30 kemi tri hapje të ofertave për tri projekte. Projekti i parë është transporti nxënësa në relacione ndryshme prej lotnit deri në 30, i cili është publikuar me 13.04.2011, ndërsa hapen sot oferta. Gjithsej kemi 20 operatorë ekonomik që kanë ofertuar apo ofertues. Projekti dytë është gjelbrimi dhe mbajtja e parqeve dhe varrezave të qytetit. Data e publikimit të këtij tenderi u bë me 8.04.2011, ndërsa hapet sot, domethënë me këtë datë, njëtën kohë, në ora 14.30. Gjithsej kemi 10 oferta që cilat kanë mri. 13 i kanë marrë, 10 i kanë dorëzuar. Ndërsa projekti tretë është pastrimi dhe larja rrugës qytetit, ku është publikuar me datën 14.04.2011. Hapja bëhet po ashtu sot në orën 14.30. Gjithsej kanë marrë oferta 3 ofertues, ndërsa e kanë dorëzuar 2 ofertues. Kriteri i vlerësimit të çmimit për gjitha këto oferta është çmimi më i ulët. Ne presim hapjen e këtyre ofertave, ndërkohë mas hapjes këtyre ofertave gjatë ditëve vijuese do të bëjmë sa më shpejt që është e mundshme edhe vlerësimin e këtyre ofertave. Komision për hapje të ofertave do të jenë Xhafer Islami, Rifat Shaqiri dhe Sabit Ferati. Asistojnë unë si drejtori i prokurimit edhe zyrtari i prokurimit që do. Mërkaq, ky material për hir të kësaj transparence do t'i bashkohen edhe të dhënat pas ca ditëve të komisionit vlerësues për të gjitha këto oferta, procedurën e cilave e ka kryer drejtoria komunale e prokurimit.